Po ashtu që e transmeton Bukhariu dhe Muslimi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që burrët me ket Muadhi ibn Jubejl e transmeton thot kuntu radithen nabi sallallahu alaihi wasallam. Ishta shoqërues në gombarin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë pejgamberi sa më ka marr një ditë për ditëve në udhtim e ka marr Muadhi ibn Jubejlin dhe e ka ul, do të thonë pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë me një gomar. Edhe thot isha i shoqërueshëm, do të thonë pas pejgamberit. Sikur ti për shembull do më bën një udhtim, do më shku dukun, e merr në kërr një person të cilën e ki muhabet, të cilën e don, të cilën ki qef me net me atë personin. Do të thonë ki umburrë se pejgamberi sa më ka marrën me do të thonë udhtim edhe ka thon isha, do të thonë me pejgamberin alayhis salam. Dhe pejgamberi alayhis salatu vesselam e kishte një magar e cila e kishte emrin Hufeir. Do të thonë pejgamberi alayhis salam, para në sirrë pejgamberi alayhis salam është rritur në çdo send. Derisa dhe emrat e kajës që i ka pas pejgamberi asam Devën, Kaswa edhe që i ka pas edhe Gomarin, Hufeir janë shënu me emra. Më thonë nuk ka pejgamber që e ka stirën e rritëm. Por pas e disat të cilët kanë dalë që i dojnë të njolosin nga rafidat, nga ata të cilët i shajnë sahabët, të cilët thënë se Ebu Bekri në gjehenem, të cilët thënë se Omeri në gjehenem, të cilët folin për Aisha radhiyallahu anha, këta e kanë hup rrugën. Shkaku se e kanë hupën sunetin të cilët shkohet pas sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Para mendoje shia nuk kanë transmetues, nuk kanë senet zinxhir. Se musliman, çka keni lexuar na për libra, për keni dëgjuar na për ligjërata, të cilët hadithat janë me transmetim, me zinxhir, prej te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam te tabiini, te tabiini, te poshtë derisa u shënuat te muslimit te Buhariu, ne Sahih, Tirmidhiu, Ibn Majah, Ibn Daud. A, do të thonë me senet. E shiat para mendon nuk kanë senet, nuk kanë zinxhir. Thot ne i marrna direkt pi ehlul beytit, joja se babgjishi ka transmetuar te ke. Prej haditheve të rreshme të shpikura, prej budallakive që dalin, joja se çki gomari pejgamberi alayhis salam te Hufeiri e transmetojnë këto hadith. Transmeton hadith se ka transmetuar Hufeiri kimadhari. Para mendon çka thojnë? Për me kesh, dhe me thonë se qëfar transmitime e kajnë, qëfar feje e kajnë. Thot, ka thonë ki Hufeiri, ka thonë për nga mbetë a.s. Fedake e biwa umi, e fliofsha nanën edhe babën. Qka e ka babë magar, nanën magaricë. E ka fliu babën, sahabët kanë thonë e fliofsha babën edhe nanën, që kanë bërë sakrificat mdoja. Por këta e transmitojnë se magar e gjojë se pas ka thonën, e fliofsha babën edhe nanën. O i dërguar i Allah, edhe ka treguë zinxhirin e hadithit deri te Nuhi a.s. E kusim ka thonë baba em, se babgjishi em, kur ka konë hipt nanin e Nuhit, e i ka thonë Nuhi a.s. dhe i ka bo një mes, i ka thonë në prekurizit tantë, kanë me dalë disa magarë, që njoni për ative, a i ka me qenën që ka me hip kryesa me dash në ruzën në toksor. Edhe ka thonë në fund ki Hufeiri, ka thonë elhamdulillahi alladhi ja'ala himarun nabi, falëndrimi takon Allahut që mbani magari pejgamberit. E këto kushtojnë këto vetë janë magar shiat, të cilët nuk ka kurrë çfarë transmetimi, që janë të rrëshëm që feja e këtij është në kësaj mënyre. E thot Muadhi ibn Jubejl, thot kur hipa, thot me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam tek gomari Hufeir, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha ja Muadh, tha o Muadh. I tha, e të dri ma haku Allahi ala l'ibad, wa ma haku l'ibad i ala Allah. I tha, o Muadh, e din qka është obligimi Allahut ndaj robërve, dhe obligimi i robërve ndaj Allahut? I tha, Allahu wa Rasulu alem, tha, Allahu dhe pengamberi Allahut e din mas mitë, nuk e di. Tha, pengamberi a.s. haku obligimi Allahut ndaj robërve është ata qka adhurojnë Allahut, dhe nuk i bëjnë shirk, nuk i bëjnë rival, nuk i bëjnë ortak, adhurojnë Allahut pastër, nuk i shoqërojnë Allahut në adhurimin e tij asnjë rival, Allahu ja ka bë obligim vetit të tij që të ishin ata në xhenet. E obligimi i robërve i Allahut ndaj robërve që mos ta fut askan xhenem ai i cili nuk i ka bë shirk Allahut subhanahu wa taala. Ja tha këta fjalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadh ibn Jubejlit.